Të majtët e djathë u bën bashkë për një orë të vetme në mjediset e jashtme të sallës prej ku marrin vendime të rëndësishme politike, por edhe prej ku janë përplasur fuqishëm me njëri tjetrin. Bashkimin ju a bëri Pjetër Arbënori, Mandela shqiptar që simbolikisht u rikthye në shtëpi përmes vendosjes së bustit të tij në mjediset hyrëse të kuvendit të Shqipërisë. Shpresoj shumë që jeta dhe vepra e Timetit të na frymëzojë gjithëve ne që të jetojmë jetën çdo ditë duke besuar në Zot dhe në vlera, me dinjitet, pa kompromise dhe sakrificë. Me hapin e tij të lehtë e përshkroi kleshesh ashtu i qetë, por edhe i trëzuar, i gëzuar po dhe i trishtuar, shpres plot po dhe i zhgënjur. Por kur nuk i mungoi atij dashuria për njerëzit. Pjetër Arbënori ishte një personalitet politik i vendosur, dinjitos dhe i respektuar, jeta vuajtja t'ja derdhi lumë, kurse lumëturin ja dha me kursim, ja dha me vones dhe ja mori shumë shpejt. Në drejtim të kuvendit, Pjetër Arbënori mbeti një njeri dashurisë për njerëzit. Por miku në Arbënorit, Besnik Mustafajn, kjo nuk duhet të shihet si një ditë për kujtimi, por të jetë një ditë reflektimi. Para fjalë që më vjen tani drejtohet Pjetër Arbënorit. Faleminderit Zotni Pjetër që u ktheve në shtëpinë tënde. Tani e mbrapa nuk do të na largosh më, sepse ky parlament, kjo sallë plenare, për sa kohë do të jetë themeli dhe garanti i demokracisë për shqiptarët, do të mbetet edhe shtëpia politike patjetërsueshme e Pjetër Arbënorit. Vendosjen e simbolikës që përfaqëson Pjetër Arbënorin, Mustafaj e shet të vonuar, duke i kërkuar falje në emër të klasës politike dhe të gjithë shoqërisë shqiptare. Këshilla e Pjetër Arbënorit sot për ju, deputet dhe drejtues të partive politike, do të kishte qenë: jepuni mundësinë shqiptarëve të zgjedhin kush do t'i qeverisë, nisur nga programet dhe jo nga individët. Ne e kishim këtu, midis nesh, për afro 20 vjet Pjetër Arbënorit, Mandelën shqiptar, dhe nuk ditën ta ngrem në pjedestal në të gjallë. Jo për t'i bërë anëtar anti, por Shqipërisë. Në qoftë se sot Pjetër Arbënori do t'ulej si deputet në këtë sallë, jam i sigurt se ai përsëri do të ishte kundërshtar politik i Gramos Ruçit. Por me këtë rast, për ngritjen e kësaj statuje, ai do ta falenderonte pa ngurrim. Busti i Pjetër Arbënorit u realizua nga skulptori Sadik Spahia. Pjetër Arbënori u nda nga jeta në 8 korrik 2006 në moshën 71 vjeçare në një spital në Napoli. Ai u arrestua në moshën 26 vjeçare dhe u lirua kur ishte 54 vjeç. Hyrja në grevurie në vitin 1997 e Pjetër Arbënorit, që kërkonte të mos censuroi fjalë opozitës në televizionin shtetëror, do të bënte që aso kohe të gjithë mediat e botës perëndimore të tërhiqnin vëmendjen dhe mbështetja të cilave detyroi koalicionin e shumicës së majtë në parlament për të riparë qëndrimin e tyre dhe miratuar një garanci formale të pavarësisë së shtypit, këndryshim në ligj, union ndryshe si amendamenti Arbënori. Ish deputeti demokrat i Shkodrës, 12 vjet pas vdekjes së tij, i bashkoi sërish politikanët, madje këtë herë edhe ata që refuzojnë të hyjnë në selinë e Partisë Demokratike, ku Arbënori prej vitit 1990 dhe drejnë në mbyllin e syve, shërbeu politikisht.